jemi me një fe shumë të madhe, jemi me një fe shumë dashur, jemi me një fe shumë gjanë veç feja jone ka një kusur hu një behane ka Islami. Islami ka behane, neve na ka behane. Behanja Islamit, kusuri Islamit është xhamati sodit. Se thot ki xhamati sodit, a thu dë një herë do të bëhet mirë. Kështu një plak më pyeti. Tha xhaxha, a do të lirohemi vetëm një herë? Ç'është tha? A do të lirohemi vetëm një herë? Thash çish jo mara. Mu ç'është? Katonarçi. Si jo, do të lirohemi. E kur thaj? Thash kur dush ti çat ditë? Urna. Çat ditë çka dush ti? E tha po unë kur du? Po unë se ne vendosi këta ti kur do. A jetu dashti ti? Jo, po ku e di kur pra? Kur dush ti mu liru? S'ka problem shumë. Thaj, po, kalzom ti mu e kështu. Kështu tha, kalzom ti mu e kështu. A ka i miz ajo? Thash, ka i miz? Qish jo? Kur? Një 90 vetë pishti e tane. Tha, unë aspe, më rinja. Thash, jo, tha edhe më su bëf në ashtë. Se, shqyqo, jetë shkurti, imër shkurti edhe ide shkurti. Edhe pamës, shkurt pamë si që ka. Kisi më stashove, zban, më zbot. A Islami shqyqisha, ka thonë, ketë Kuran për e zbes. Islami kështu i ka pikpamjet. A i kështu i ka prizmat e shqyqimit të vizionimit vetë. Thot, ketë kita për e zbresim në shekullin cëllin, në shekullin 6. Deri kur pra, deri kur të linë djeli pika përëndon, deri atëherë sistem. Knaq nuk ka thonë në te, se popoj që i kënë jashtë aktiv vujtën. Sot ato që ka janë jashtë janë të vujt, edhe ato që ka janë mrenda e s'po e din çfarë pasuni e kanë, edhe ato janë të vujt. Po vujnë qerët. A ka një dëshirë me avsjell një argument për fundit e dersit sotit, një argument me avsjell se pse po vujnë qerët që janë musliman. Ato zëngina, me ato autostrada, me ato trenat bukur, me ato tramvajat bukur, a i shtrasen banë, sa i mira, i u boni trakat në tokë, për mi tokë, në tokë, mes tokës. Ato aeroplanat bukur, Concordi, 737, 732, 540, a i qetri... A po vujnë apo? Po besa po. Po besa po vujnë. E qka po vujnë pra? Gruja shumë e mrëlt. A i që po e qonë Concordin, gruën poshtë kanë tokë shumë të mrëlt. Fmit jëtë qetë. Edhe familja si familja ashtë duk me temel. Mirë vllavi jam, najrë ti knaqesh, po di orë dush me shdri poshtë. Ke knaqësi në tokë, je i knaqër, s'ke knaqësi në tokë, kejt në aeroplan me të majtë e ke këtë. Këtu poshtë du të menu. E kur ka knaqësi poshtë? Ka knaqësi poshtë vetëm me një rast. Ka në rastin kur ka poshtë në tokë rend. Kur ashtë rendi i vumë. E kur ka rend, kur rendi Allahu dominon. Edhe qertë rende ki bin poshtë, vetëm atëherë ka rend. Edhe vetëm atëherë ka knërsi. Për fund, edhe njëherë po këthejme po thom, a ka një hoxh i cili qohët him kur si xhaminës edhe thot, filan sahabja ka vujt për shtipjes gjakut. E kemi lexuar me një vend. A ka një hoxh i cili thot, filan shoqi pejgamberit e ka pas sistemin nervor cakrum. A ka dikush që thot se ka pas spital të budallëve në kohën e pejgamberit? Medine ka pas spital, ama spital të budallëve. A ka mundësi një hoxh me hip kursi me kallzu se një bardov s'ka qenë në kohën e pejgamberit? S'ka. E pse s'ka pra? Pse rendi Allahu xhelle xhelaluhu, është rendi shoqëror, është asisoj sa që s'ka mundësi me u cakru sistemi nervor. Po si për hoxh me hube një shembull se pa shembull nuk ban. Për fund, njërin në Medinë xhamati jam e qiti me shit shtëpinë. Po ju për sistemi nervor e kam fjalën. E qiti me shit shtëpinë. E ka pas emrin Ibn Said. Erdha i që dënte me jable shtëpinë, tha sa i ke vu shtëpisë tonë çmimin. Tha 200.000 dirhem shtëpisë. Tha po ti do të më jepësh 400.000. Hajr. Tha shtëpia sa të kushton? Tha 200.000 dirhem shtëpia. Tha po unë do të ashes ti shtëpinë 400.000 dirhem. Tha mirë këto 200.000 kuptova, këto 200.000 për shka me t'i thonë. Tha kujshien për të ashes. Tha për të ashes kujshien, tha. Tha pse? Tha po e kam kujshien e mirë o burë. Ke me qeni lumëtur kur të vish me e tunë këtë shpinë teme, tha për kujshien që i ke me pas ngatë. Atë për të ashes 200.000 dush me pagujt, tha.
ti faktikisht nuk je i vetë ditur me ditë se me çfarë kujshie jetoj une. Tha ki muslimoni qëtër që ardhë me ble shpijen, tha maj 200.000 dirhem për shpijen, tha maj edhe 200.000 dirhem për kujshien. Barakallahu leka wali jarik, tha ja vështoft Allahu bereqetin ti edhe kujshies tan, jetone në lumturi edhe në hare, edhe në harmoni edhe në vazhdim. Tha unë po shkoj po blej shpi dikun që tërkon, maj 200.000 dirhem. Po ju pys gjemati jem, a ju cakrohet që tive sistemi nervor? Unë po e qes me shqit shpijen ja ti, unë se kam një eq po ti elbet më se kije. Ajde, urdo, ti e ke qit shpijen me shqit edhe arën, urdo. Ku nisët sefte dhe kusoset në këtë populli cili mendon se a musliman, ama ka deviju prej islamit. Ku shkon puna? Njoni veni jep 50.000 mark, a i qetri zven me i dhonë, po ja qon njoni, shko thuj 60.000 une, ka mos ta mora i qetri dhe 70.000 une, njoni 70.000 une, me kone marë, une me kone se marë, me kone si a jap, ki ban, ki zban, e hollavin atë zotin që i ka me shit. Ja hupin, edhe a i bo qibe, a ketu shit, a ketu ble. Edhe majs më rami, ku mos me u cakru, ku mos me u të lovit, ku me jetu rrallë, tha 200.000 dirhem për shpijen, edhe 200.000 dirhem për kujshien. Këto njerëz nuk smuën prej sistemin nervor, këto nuk cakrohen, këtive nuk ju hip gjaki, xhamati jam i ndershëm, këto s'kan nevoj me mot gjakun. Edhe kështu ndodhi që 6 muj, mjeku i ardhën prej Egjiptit në Medine, nejti edhe nuk e kontrolloi as një njeri, mas 6 mujve në Medine, i mor plaçka të shkojnë në Kairo prap, edhe i tregun Rasulullah, tha nja Rasulullah, mjeku që i ardhë hedije prej Egjipti, kthej, tha shkoj. Tha ku shkoj? Tha shkoj në Egjipt. Tha po pse shkoj? Tha e pyetët se ka kujtu që mos e ngushtoj dikush me diçka. Tha jo, tha, ai na tha shka të baj. Që në 6 muj që erdha s'po e kontrolloj askand. Tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tha po, tha kjo e vërtet, tha nahnu qaumun la nakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Tha ne jemi një popull që kur të ham nuk pa untu nuk ham, e kur të ham nuk ngimi. Pa untu s'ham, a kur të ham nuk ngimi, hala pa ungi qomi. Tha një meneve s'na duhet mjeku, që tash po veni iftar edhe një orë gjims, këshire rini në fjallë rini. Lillahi l-Fatiha.